Për të apaguar energjinë elektrike në 4 komunat veriore, policia e Kosovës mbeti pa bler autoblinda dhe veturat të tjera të blinduara. Nga Ministria e Punëve të Brendshme, ekzekutivi vendosi të tërheq në formë të kursimeve mbi 2.1 milion euro, të cilat i u dhan kostit. Ndërkohë policia nuk tregoi se pse 2.1 milion euro nuk u shfrytzuan për çka ishin paraparë. Kryeministri Albin Kurti ka kërkuar nga bashkësia ndërkombëtare të merret me Serbinë pasi sipas tij Beogradi po e refuzon propozimin franco-gjerman për marrëveshje finale. Hysri Peçani është dënuar me 4 vjet e 6 muaj burgim dhe 42.000 euro gjop për veprimtari të kundërligjshme mjekësore. Po ashtu me vendim të gjykatës, atij do t'i konfiskohet pasuria prej mbi 2 milion eurosh. Artikujt bazë janë shtrejtuar akoma më shumë se çmimi i disa artikujve vendorë është më i shtrenjtë se atyre të importuar. Ekonomistët thonë se në pranverë mund të bien çmimet. Duke bërë thirrje që ish presidenti Bolsonaro të dënohet me burgim, 10 mijëra njerëz në Brazil kanë mbajtur tubime pro-demokracisë si reagim ndaj sulmeve që ju bën Kongresit. Po ndiqni lajme qendrore në ATV. Me ju sonte Zia Rexhepi. Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Paratë që ishin ndarë për blerjen e autoblindave dhe automjeteve të tjera speciale për policinë e Kosovës gjatë vitit 2022, janë tërhequr për të apaguar rrymën serbëve në veri. Sipas dokumenteve që posedon ATV-ja, qeveria mori 2.1 milion euro nga buxheti i policisë në emër të kursimeve për këtë qëllim. Ndërkohë, pas një javë pritjeje, policia nuk tregoi se pse këto mjete nuk u shfrytzuan për çka ishin paraparë. Pavarësisht deklarimeve se rryma në veri më nuk do të paguhet nga institucionet kosovare, qeveria në mbledhjen e 29 dhjetorit ndau 17.5 milion euro për operatorin e sistemit të transmisionit dhe tregut KOST për të mbuluar humbjet në veri. Tabela në vendimin për ndarjen e totalit prej 37.5 milion eurove për energji tregon se u morën miliona të destinuara për blerjen e autoblindave dhe veturave të tjera të blinduara për policinë e Kosovës. Nga Ministria e Punëve të Brendshme, ekzekutivi vendosi të tërheqë në formë të kursimeve mbi 2.1 milion euro. Me këto mjete në kuadër të buxhetit për vitin 2022, ishte paraparë që policia e Kosovës të blej autoblinda, topa uji, limuzina të blinduara dhe automjete speciale të tjera. Pavarësisht insistimit të redaksis, as pas një javë pritjeje, policia nuk tregoi se pse 1.2 milion euro nuk u shfrytzuan për çka ishin darë. Megjithatë, për blerjen e automjeteve të blinduara dhe atyre të veçanta, sipas buxhetit për vitin 2023, policia i ka në dispozicion 1.8 milion euro. Në mbledhjen e fundit për vitin 2022 u ndan edhe 20 milion euro për Korporatën Energjetike të Kosovës. Përveç 2.1 milion eurove, nga 37 milion se janë darë gjithsej për sektorin e energjisë, 4.1 milion janë marrë Agjencisë së Statistikave të Kosovës. Ndërkësh nga programi Ministrisë së Financave për pensione bazike sociale, janë tërhequr 2.375.000 euro. Krahas këtyre, në gusht të vitit të kaluar, qeveria ndau edhe 40 milion euro të tjera për mbulimin e humbjeve në veri. Kryeministri Albin Kurti beson se Serbia po bëhet gjithnjë e më abnormale. Duke përmendur pozicionin refuzues të Serbisë ndaj planit franco-gjerman, mosvendosjen e sanksioneve dhe marrëveshjet me Rusinë, ai kërkoi shtimin e trysnisë ndaj palës serbe. Normalizimi sipas Kurtit bëhet me marrëveshje që ka në qendër njohjen e ndërsjellë. It's one of the reasons why we're concerned about this. Në prag të vizitës në Prishtinë të këshilltarit në Departamentin Amerikan të Shtetit, Derek Chollet, kryeministri Albin Kurti kërkoi që presioni ndërkombëtar për marrëveshje të rëndoi mbi Serbinë. Refuzimi nga Serbia i propozimit francezo-gjerman, sipas kryeministrit Kurti, duhet të shërbejë si arsye për trysni ndaj saj. Konkluzion unanim i refuzimit të këtij propozimi që u bë publik nga ministri jashtëm i Serbisë, Dačić, i cili ka qenë për ndryshe zëdhënës i partisë Miloševićit. Pra, ata e kanë refuzuar
këtë propozim dhe tash do duhej të gjithë të merren me ta, ndërkohë që ne kemi konsideruar si bazë të mirë për diskutim. Si arsye shtesë për trysni, ai përmendi mosvendosjen e sanksioneve dhe tri marrëveshje që Serbia nënshkroi me Rusin vitin e kaluar. Duke shmangur përgjigjen direkte për kompromisin dhe vendimet e vështira, Kurti tha se marrëdhëniet me Serbin duhet të normalizohen me një marrëveshje që ka njohje në qendër. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë edhe partner edhe aliat ton, andaj ne do të bashkëpunojmë ngushtë në mënyrë që të bëhet normalizimi i marrëdhënieve me Serbin, por duhet ta kuptojmë që kemi një Serbi gjithnjë e më abnormale. Pra, ndërkohë që ne dëshirojmë normalizim të marrëdhënieve me Serbin, ky vit që por salam pas është vit i abnormalizimit më të tjeshëm të Serbisë. Kryeministri Albin Kurti tha se me dërgimin e letrave vendeve të Bashkimit Evropian kundër anëtarësimit të Kosovës, Serbia ka shkelur marrëveshjen e parë mbi parimet që rregullojnë normalizimin e marrëdhënieve të datës 19 prill 2013, e cila po ashtu parasheh themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ministria e Punëve të Brendshme nuk e kishte shfrytzuar nenin 15 të kontratës, i cili lejon që kompania paraprake të bëjë furnizim me materiale për pasaporta në raste kur autoritetit kontraktues i duhet furnizim shtesë edhe pas kadimit të kontratës. Pas më shumë se 5 muajve, MPB-ja sërish e ka vazhduar kontratën me të njëjtën kompani, pasi tenderi i hapur në prill të vitit të kaluar është pezulluar nga organi shqyrtues i prokurimit pas ankesave. Qytetarët e Kosovës që kanë pritur të pajisen me pasaporta do të presin edhe deri në fund të janarit. Pas shumë vonesave dhe pritjeve për të pajisur me këtë dokument, Ministria e Punëve të Brendshme të martën ka njoftuar se furnizimi me material do të ndodhë në fund të këtij muaji. Ministria e Punëve të Brendshme ju njofton se në fund të janarit pritet të filloj furnizimi me material. Me këtë rast, Ministria e Punëve të Brendshme shpreh keqardhje për situatën e krijuar dhe kërkon mirëkuptim nga të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës deri në zgjidhjen e kësaj çështje. Se është duke u punuar për të kalimin e këtij problemi, e tha sot edhe Kryeministri Albin Kurti. Një situatë të tillë Kurti e ka quajtur të pazakont, jo vetëm për Kosovën, por edhe për shtetet e rajonit. Por shoqëria civile megjithatë ka kritikuar ministrin se nuk e ka shfrytzuar mundësinë e vazhdimit të kontratës së parë me kompaninë gjermane Veritas, ashtu siç e parashen neni 15 i kontratës. Neni 15 thotë që kontrata mund të vazhdohet nëse autoritetit kontraktues i duhen sasi shtesë. Mirë, po kalon pothuajse për një vit Kosovën pa kontratë valide për furnizim me dokumentacion, ndërkohë që prap është kthyer dhe i ka dhënë kontratën të njëjtës kompani me të njëjtat kushte, jo ato që i ka kërkuar në dosjen e tenderit. MPB-ja kishte shpallur tender në prill të 2022-s, gati 5 muaj nga përfundimi i kontratës me Veritas. Tenderi aktualisht është pezulluar nga organi shqyrtues i prokurimit. Sipas Krasniqit, MPB-ja nga fillimi ka rrezikuar dështimin e procedurave. Fillimisht janë përfshi tri shërbime të ndryshme: furnizim dokumentacion, furnizim pajisje teknike dhe pjesa e aplikacionit softuerik për leximin, procesimin e dhënave etj. Që janë tri lëmi total të ndryshme apo fushë veprimtari total të ndryshme dhe nuk kanë guxuar të jenë pjesë e një tenderi. Sepse nëse i shohim vlerësimin pastaj se pse dy ofertat e pranuara kanë dalë të papërgjegjshme, asnjëra nuk ka dalë në pjesën e furnizimit me pasaporta, me material për pasaporta, për letër njoftimi. Për vonesat, për pajisje me dokumentet identifikuese, kritika të martën kanë pasur edhe partitë opozitare. Qytetarët nuk mund të udhtojnë as për çështje biznesore, as për çështje familjare dhe as në një rast emergjent kur kërkohet udhtim i shpejt dhe i menjëhershëm. Është tepër dëshpëruese dhe për këtë nëse aleancë do të kërkojmë një interpelancë. Si pas tenderit, në përshkrimin e çmimeve, kompania pritet të furnizoj me material për 290.000 copë pasaporta. Këtë të ente marveshja për liberalizimin e vizave pritet të votohet në Komitetin për Liri Civile, Drejtësi dhe Qështje të Brendshme të Parlamentit Evropian. Eurodeputeti holandes Thijs Reuteng ka bërthirje që të votohet për liberalizimin e vizave për Kosovën.
pas marveshjes së shumëpritur me vendet antare të BE-s për liberalizimin e vizave për Kosovën në dhjetorin e kaluar, ne do të vazhdojmë me atë ritëm në Parlamentin Evropian. Votoni në Komisionin e Parlamentit Evropian këtë të ende, shkroi deputeti holandez në Twitter. Pas votimit, marveshja duhet të votohet edhe në seancën plenare të Parlamentit Evropian. Vazhdojmë me lajmet e tjera. Gjykata themelore në Prishtinë ka dënuar Hysri Peçanin, i njohur si Burdushi, për ushtrim të kundërligjshëm të veprimtarisë mjekësore me 4 vjet e gjysmë burgim, si dhe me 42.000 euro gjob. Peçanit, i cili akuzohej edhe për mashtrim me shpërlarje parash, me vendim të gjykatës, do t'i konfiskohet pasuria prej mbi 2 milion eurosh. Hysri Peçani, i njohur si mjek popullor me emrin Burdushi, është dënuar me 4 vjet e gjysmë burgim për veprimtari të kundërligjshme mjekësore. Peçani, i cili gjykohej në gjykatën themelore të Prishtinës edhe për akuzat për mashtrim e shpëlarje parash, është shpallur fajtor nga gjykata e shkallës së parë, e cila gjithashtu e ka dënuar edhe me 42.000 euro gjob. I akuzuar e shpallur fajtor dhe është dënuar me dënim unik me burgim në kozgjatje prej 4 vjetë e 6 muajsh, si dhe dënim unik me gjob në lartësi prej 22.000 euro, të cilën i akuzuar e është obliguar të vaguaj në afatin prej 15 ditësh nga dita e plot fuqishmëri së këti akt gjykimi. Koha e kaluar në masën e paraburgimit i logaritet në dënimin e shqiptuar me burgim. Me vendim të gjykatës, Burdushit gjithashtu do t'i konfiskohet pasuria në vlerë prej mbi 2 milion eurosh dhe armët që i mbante kundërligjshëm. Pasuria luajtshme dhe paluajtshme e përfituar me veprën penale ushtrimi kundërligjshëm i veprimtarisë mjekësore në vazhdimsi nga neni 262 paragrafi 1 lidhur me nenin 81 të kodit penal të Republikës së Kosovës në vlerë të përgjithshme prej mbi 2 milion euro konfiskohen. Pala e dëmtuar lidhur me kërkesën pasurore juridike u zot me kontestin e rregullt civil. Si pas akt akuzës, Peçanin donë se nuk ishte kualifikime profesionale mjekësore dhe pa licencë për katse, para dhe pas kohës e regjistrimit të ordinancës me emrin Burdushi, më pas 10 qërëshor të vitit 2005, e deri më 26 horek të vitit 2019 në Prizren, ka mjekuar personat të ndrysho me antë të paracitje së rame të fakteve se kinëse posedon aftësi mbi natyrore. Dy kirurg që dyshohen se kanë marrë rishvet për trajtimin e pacientëve në spitalin e Vushtrisë janë ndaluar për 48 orë. Kjo u bë ditur përmes një njoftimi të prokurorisë themelore të Mitrovicës. Prokuroria ka urdhëruar arrestimin edhe të një kirurgu tjetër, ndaj të cilit pritet të caktohet masa e sigurisë. Kirurgët Arsim Latifaj dhe Krem Sefiu janë arrestuar në vendin e punës, ndërkaq të dyshuarit të tretë, kirurgut Isuf Zekaj, i cili është edhe antari bordi drejtues të SSKK-s, i është kërkuar paraqitja në polici pasi në momentin e aksionit ishte në pushim vjetor. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se ka shkarkuar nga pozita e antarit të bordit kirurgun Zekaj, ndërsa drejtoresha e spitalit të Vushtrisë Shefkie Shatri ka konfirmuar se tre kirurgët janë suspenduar nga puna. Aferën korruptive ka iniciuar në polici gazetari Bujar Vitia më 3 tetor të vitit të kaluar, ndërka që dje janë publikuar disa video ku pacientët dhe familjarë tregojnë se si u kanë dhënë para mjekve për të kryer operacionet në këtë spital. Ministrja e Drejtësisë Albulena Haxhiu njoftoi se ka marrë vendim për suspendimin e përmbaruesit privat Ilir Mullhaxha. Si pasaj, ky vendim është marrë pas kërkesës së AKP-s për inicimin e procedurës disiplinore ndaj përmbaruesit privat mbi bazën e shkeljeve ligjore të pretenduara. Një person i moshës rreth 60 vjeçare është gjetur i vdekur brenda objektit të ashtu quajtur shurdhme mecve në Mitrovicën e Jugut. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësi i policisë së Kosovës për rajonin e Mitrovicës, Avni Zahiti. Ai ka thënë se lidhur me rastin janë informuar rreth orës 14:30. Po ashtu ai tregoi se hetuesit policor me autorizim të prokurorit ka nisur hetimet për zbardhjen e rrethanave të rastit.
Jeni me lajme qëndrore në ATV, vazhdoj me temat të tjera. Viti ri ka nisur me çmime më të larta për disa produkte të konsumit në Kosovë. Me këtë situatë, qytetarët shprehen të shqetësuar derisa njohës të ekonomisë dhe përfaqësues të konsumatorve thonë se organet kompetente po dështojnë në kontrollin e tregut. Vezat nuk janë të vetmet produkte që u shtrejtuan që në javën e parë të vitit 2023. Ndonë se më pak, çmimi ju rrit edhe produkteve të qumshtit, mishit, sheqerit e patateve. Për qytetarët, kjo del të jetë shqetësuese. Nuk kanë rregull, çmimet janë të iqua, shumë të rrit për çdo ditë, edhe këto krejt është problemi të qeveria. Çmimet, porës kemi këshirëm që aty, rritje. So i përket njeve torna, si do mos pinzirë, nerve, është shumë thirëme. Edhe onë e ndaj mendimin e njajtë, që për të, unë e për shambull për nxener, jam 100 euro për shambull mujtë, si do t'ja dalë me këtë shmimit. Selatin Kaçaniku, kryetari shoqatës konsumatori, thotë se kjo pëndodhë pasi qeveria ka humbur kontrolin mbi tregun. Që do të thotë se Covidi tani më është arsyetim, ose lufta në Ukrajinë është arsyetim, se në të vërtet, këto rritje të reja të çmimeve, si që thatë ju më parë, dhe rritje të produkteve vendore, do të thotë se kontroli i çmimeve, kontroli mbi ekonominë, kontroli mbi tregun, kontroli mbi të drejtat e qytetarit konsumator i ka dalë dorë qeverisë. Njësoj mendon edhe njohësi ekonomisë Safet Gërxhaliu. Definitivisht të trishtyllat e kontrollit të tregut janë nuk e dështuar. Kemi fjalë apo bëhet të fjalë për autoritetin e konkurencës, për mungesën e inspektorëve apo për neglizhencën e tyre, dhe e tëra kjo është një kompetencë e ministrisë e cila shumë më tepër promovon politikë sesa hapa konkret, dhe një çështje e tillë po e dëmton në të madhe qytetarët. Megjithatë, për të shqetësues fakti se disa artikuj vendor po e kanë çmimin më të lartë se artikujt e importuar. Brengos fakti që për kundër subvencione dhe grande që i mërë sektori prodhus në Kosovë, këtë rritje po e vrenë të këprodhimit vendore, dhe në qovë se sot kemi rritje të qmime të veve, të mishtit, të qumshit dhe të gjatit, besoj që nuk arsë i tim të thu që kjo është pasoj e lutës mes Rusisë dhe Ukrajinës. Ndërkaq, a i beson se edhe rënja inflacioni do të filloj në fund të morsit, kur edhe parashije të arjen efektet e ndryshimeve në tregu ndërkomtar. Tërheqja e kursimeve pensionale nga trusti do tjetë kërkesa e pare e Partisë Demokratike të Kosovës në mledhin e parë të kryesisë të kuvendit për sesionin pranvenor. Mirë po, ende nuk dihet nëse do të ketë përkrajen e të gjitha partive opozitare. Qysh në mledhin e parë të kryesisë të kuvendit për sesionin pranveror. Partia Demokratike e Kosovës do të propozoj që të diskutohet për tërheqjen e 30% të parave nga fondi kursimeve pensionale. Iniciuesi i këtij projektligji, Bekim Haxhiu, thotë se diskutimi për këtë çështje duhet të bëhet sa më parë. Tani më kryesia kuvendit dhe mazhoranca ka shkelur të gjitha fatet kohore se i përket rregullorës punës kuvendit për trajtimin e nisjes legislative për trusin. Mirë po, ani pse të gjitha partit opozitare janë deklaruar se do të votojnë pro. Ende nuk dihet nëse të gjitha do të jenë që diskutimi për këtë projekt ligj të bëhet në seancën e parë. Për këtë çështje do të merrni përgjigje në kohë dhe qëndrimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës do ta merrni në kohë. Kurse Alianca për Ardhmërinë e Kosovës thotë se PDK-ja do të ketë përkrahjen e saj, mirë po nuk beson se do të arrihet qëllimi pa përkrahjen e opozitës. Po opozita ka numrat që i ka dhe ju që i dini, unë besoj që opozita do tjetë unikë në drejtim të mbështetjes e interesave të qytetarëve të vendit. Ndërkaq, shpresë ka dhe nicuesi i këtij projekt ligji, pasi disa deputet të opozitës abstenuan kur u nxorr në votim në Komisionin për Buxhet, Punë dhe Transfere. Në Komisionin për Buxhet, Punë dhe Transfere kemi pa dy vota abstenim të deputetëve të mazhorancës, dhe kemi pas të deklarime tyre që disa prej deputetëve të mazhorancës që janë deklaruar që të ta mbështesin projekt ligjin për trustin. Në bazë të kalkulimit të fondit të kursimeve pensionale, nëse projekt ligji për tërheqjen e trustit kalon në kuvend, shuma që do të tërhiqet deri në 30% është rreth 600 milion euro.
Mbi 150 minatorë të minierës së Kishnicës kanë mbajtur grev duke kërkuar nivelizim të pagave sikur minatorët e Trepqës. Ata kanë mbajtur grev nga mëngjesi deri në orën 15:30 për të vazhduar sërish ditët në vijim. Njëri nga minatorët ka thënë se greva do të vazhdoj deri në plotësimin e kërkesave të minatorëve dhe se nivelizimi i pagave s'është kërkesa e vetme. Edhe ndalesa e parave për shujtën ditore u bë shkak për grev pasi sipas tij marrveshja ishte ndryshe. Kryeministri Albin Kurti ka atakuar kryetarët e komunave për të diskutuar lidhur me buxhetin e vitit 2023. Në takim ai u kërkoi të rrisin shërbimet ndaj qytetarëve, madje kryeministri kërkoi nga kryetarët që të jenë të kujdesshëm dhe transparent me shpenzimin e buxhetit komunal. Po takohen për herë të parë këtë vit. Kryeministri Albin Kurti bashkë me tre ministrat e tij mblodhi kryetarët e komunave në një nga hotelet më të vjetra në Prishtinë për t'ju treguar si ta shpenzojnë buxhetin. Për nivelin komunal ka një rritje të buxhetit prej 100 milionerëve, krahasuar me vitin paraprak. Kjo duhet të reflektoj edhe në rritjen e cilësisë së shërbimeve komunale karshi qytetarëve tonë, mirëqenjes së tyre, edukimit, shëndetësisë, sportit, rinis e kulturës dhe zhvillimit socioekonomik. Me të përfunduar fjalimi i kryeministrit, diskutimi vazhdoi me dyer të mbyllura. Bashkëpartia KDT takimin e konsideruan konstruktiv. Buxheti komunës Podujevës këtë vit është dikun mbi 27.5 milion euro, parafërsisht si buxhet në total, dhe gjithmonë kërkesat janë më të mëdha se sa mundësit, por në besoj që është një buxhet cilin besoj nëse do të arrim të realizojmë ashtu si duhet, relativisht mirë do i kënaqë kërkesat të nëvejtë qytetarëve. Ndërkohë, buxhetin po e konsiderojnë të mjaftueshëm edhe kryetarët që nuk përfaqësojnë vetvendosjen. Ato veç i kemi planifikue dhe i kemi prioritizue investimet kapitale, që mendoj se është një buxhet që do të kryjmë shumë punë të mira për qytetarët e Vushtrisë. Çdo herë kërkojmë shumë e më shumë, ka është vërtet e punë, mirë po ndarja buxhet bëhet bazë numrit të banorëve. Kemi disa projekte të reja, nuk muaj me thonë që s'kem projekte të reja, kem projekte në vazhdimësi. Mirë po së të qoftë, çdo herë kryetarët e komunës janë të njohshëm për buxhetin, po ato që kemi ta shfrytëzojmë mirë maksimale dhe besoj që është në rregull. Kryetarët e kryeministri u dakorduan të vazhdojnë këtë praktik të takimeve 4 herë në vit. Tashë 2 vjet, mbikalimi që lidh fshatin Babimovc të komunës Obiliqit me rrugën kryesore është bllokuar. Banorët që jetojnë aty thonë se punimet janë ndërprerë në pranverë të vitit 2022 dhe që nga ajo kohë më nuk kanë punuar. Në bazë të shenjes, rruga është një drejtimshe. Por tash e një kohë të gjatë, qytetarët po e shfrytëzojnë këtë rrugë për të lëvizur në të dy drejtimet. Ky mbikalim në fshatin Babimovc të komunës së Obiliqit ka 2 vite që është i bllokuar për shkak të shembjeve të dhëjot, ani pse Ministria e Infrastrukturës pat planifikuar që në fund të vjeshtës të vitit 2022 të përfundojnë punimet, kjo është gjendja saj edhe në fillim të vitit 2023. Banorët thonë se po rrezikohet jeta e tyre duke kaluar në këtë rrugë. Do të me hitë një koje, janë ajë aksident, janë ajë sen, për do të më raskerot. Shtek që shkejt 2 km, më këthy, s'kam. Me na pengu, na pengojnë baja gje shumë, se do të me shku dhe ma në plus 3 km për me u këthy kënej. Do ma në për me një tjetër ndalje. Edhe këtu zdi që e në të i bo, këtu është kjo rrugë, këtë gjamë atje. Do, për shemë, kur zhepi i Prishtinë tjera komunal, mund me ndohë të me iste tash e kam bo rrugën 2 kohje, po shë e henes dhe egzistën që rrugë 1 kohje. Që nuk i drejt me kalun atom. Në Ministrinë Infrastrukturës nuk kanë treguar se kur do të fillojnë punimet. Me gjitha të, për mes telefonit i kanë thënë ATV-së se punimet janë ndërprerë për shkak të disa mangësive që janë shfaqur gjatë projektimit dhe është kuptuar se nuk është bërë studim geologjik para se të ndërtohej rruga.